ka lën një trashgimi kështë të madhe uh, protokolare, debatet, so. konferencat për shtyp, avioni, pritjet, uh, po trashgimia politike, i detet i politike, e jeni marrë gjatë, e keni studuar, uh. e keni përkëtyr, uh, uh, dhe jeni marrë gjatë me i dhe me leadershipin e Kennedy. Uh, cilat ishin disa nga i det kërësore të tip pas luftës, në Amerikën e pas luftës? Të të e, e para, Kennedy ishte për një, si që thash, për një bot më të qlirët i kërkonte, kër kër si që ka shprejur një miku të ti, i kërkonte që në epitafin e ti, kërë të vizet të kishte të shkruar në bishkrimin, a i e ruajt i pashe. Pra ishte një president që vinte nga një eksperiencë në luft në dy botërore, ishte një ero, Amerikani luftës në dy botërore, kështë marrë marë pjesë, kështë luftuar në pra në luft në dy botërore. Dhe duke arru në këj brez, donëte që njerëzimi mos të prijeton të më një trajgjedit të tjilë. Dhe u përpojsh dhe është një nga momentet më të vështira që ka kaluar njerëzimi, që është kriza kubane e raketave, pra kriza me midis shtetet të bashkuara dhe, në vitin 62 midis shtetet të bashkuara dhe bashkimit Sovjetik për vendosjen e disa raketave raketave në bërtamore në afërsitë shtetet bashkuara pra në Kub, ku u desh një negociat dhe një, një menaxhim i situatës, menaxhimi i kësaj krize, e cila u menaxhuar në mënyrë perfekte nga Kennedy, nga stafi i tij dhe në bashkëpunim kuptohet me Khrushchevin dhe bëjmë mundur që dysh superfuqit mos të shkonin në përplasje bërthamore sepse ishin shumë më afër. Është momenti kur dy superfuqit kanë qenë më afër se kur një luftë ato me po një Armagedoni pra. Dhe këtë moment Kennedy është mangu me mjeshtëri dhe trashëgimia tjetër e tij është e, polit, do të them, bërja ose mënyra se si ai e shikonte politikën si e një, e, një si një qëllim për të bërë gjëra të mira, që ka moralitet brenda, pra nuk e shikonte nuk e prish nuk e shikonte Dhe moralitetin dhe suksesin politik si dy gjëra të ndara. Po shikojmë se dy gjëra që janë të, bashkuara me njëra tjetrën dhe duhet të jenë të bashkuara. Pra shi... trashëgimia e tij është e tillë që ë uh... nuk përjashtojnë idetë më dha, pasionet më dha, nuk përjashtojnë realizimin e gjërave më dha dhe, dhe për shtatin e tyre me, me programe të mira, programe që që shë, në arritje pozitive për njerëzimin dhe arritja më e madhe e shteteve bashkuara në vitet 60 po themi është qoria ja njëri utë në hënë. Dhe që është vizion... aspirat, aspirat e Kennedy, Kennedy vizion i Kennedy. Pra, a i do në të shkëpust të vëndin e ti nga kjo politikat e militarizimit, dhe do në të qëndë në një, po të themë rivalitetin e kozë, do në të qëndë në një plan tjetër. Dhe